Vëllezër të nderuar, xhamatli të pranishëm, shohim dhe jemi të vetëdijshëm se çdo ditë po kalon koha me shpejtësi të madhe. Po ecin orët me shpejtësi të madhe, po ecin ditët, po ecin javët, muajt dhe vitet. Dhe shohim kur e pritni muajin e Ramazanit, dhe atë shpejt kaloi, hinëm në muajin tjetër dhe prismi haxhin dhe pastaj hin në kalendarin Islam në muajin Muharrem në vitin e ri, dhe kështu jeta atë shpejt është duke kaluar, sa që ne nuk jemi vigjilent se si po hec kjo koha me shpejtësi të madhe. Allahu Azza wa Jall po na thot në Kur'an: inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Tha në krijimin e qiellit dhe të tokës dhe në ndryshimin e natës dhe të ditës ka argumente për ata të cilët logjikojnë. Po ashtu në ajet tjetër thot Allahu Azza wa Jall: yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la ayatin li ulil absar. Tha Allahu Azza wa Jall, Allah është ai i cili rretullon natën dhe rretullon ditën, dhe tha Allahu Azza wa Jall, kjo është argument për ata që kanë sy dhe shikojnë. Po ashtu Allahu Azza wa Jall në një tjetër tha: huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Tha Allahu Azza wa Jall, Allah është ai i cili i rretullon natën dhe ditën për t'i përkujtuar njerëzit dhe ata të përkujtohen apo ta falendrojnë Allahun Azza wa Jall. Në këto ajete nën kuptojmë se dita ec shumë shpejt, koha ec shumë shpejt, dhe jemi të vetëdijshëm që në xhumon e kaluar kemi prezantuar, dhe kur erdhi xhumaja e sodi dhe ta përgatitim hutben dhe të flasim në këtë hutbe, sa që duket se mes kësaj xhumaje dhe tjetër ishte një ditë apo ishte e ngjitur kjo javë, kjo xhumo me xhumon tjetër. Po ashtu dhe muaji shpesh njeriu mendon, thot se edhe disa ditë kanë mbet, e plotsova një muaj dhe do të dale rroga, mirë po dije se ti për çdo muaj që gëzohesh dhe e pret një rrogë apo pret që të kalon një muaj, ka kaluar një muaj nga jeta jote. Për atë tha Hasan al-Basriu: ya ibn Adam innaka ayyamun idha dhahaba ba'duk dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Ti, o biri Ademit, je disa ditë të kompletuara. Çdo ditë që kalon një ditë, kalon një pjesë nga jeta jote. Për atë Muhamedi alayhi salatu wassalam na tregoi për këta dhe na bërin me dije para 1400 vjetëve që do të vjerë nga shenjat e kiametit. Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam: la taqumu sa'atu hatta taqarab az-zaman. Nuk do të bëhet kiameti derisa nuk do të shkurtohet koha. Fa takunu sanata ku shahr, do të jetë muaj sikur një viti, do të jetë sikur një muaj, dhe muaj do të jetë sikur një javë, dhe java do të jetë sikur se një ditë, dhe dita do të jetë sikur një orë, dhe ora do të jetë aq e shpejt sa që me djeg një gjeth të thatë. Sa shkon? Na ka tregu se aq e shpejt është kalon kjo kohë, sa që njeriu e din se ai i cili ka përjetuar 40-ta, e 50-ta, e 60-ta, e 70-ta, e më shumë, kur ta pyetësh si kaloi kjo kohë, thot aq shpejt. E shohim se e vendojmë kokën tonë në justukun për të fletë dhe zgjohemi në mëngjes dhe vjen për një kohë shumë të shkurt, vjen xhumoja, pastaj e shohim se ka ardhur mbrëmja nga shpejtësia e madhe, nga shenjat e kiametit. E çka do të thotë kjo, vëllezër të nderuar, se është humbur bereqeti. Ka humbur bereqeti në ymrin ton, ka humbur bereqeti në kohën ton, ka humbur bereqeti në veprat tona. Një punë që ti më herët ke mund ndoshta ta krysh për një muaj, sot nuk ke mundësi ta krysh për një vit. Një punë që e ke kry për një ditë, sot ndoshta kalon java dhe atë punë nuk mund ta krysh nga bereqeti i cili u ka ngrit në mesin e kësaj kohës, e cilat janë nga shenjat e kiametit. Për atë, një hadith tjetër tha Muhamedi alayhi salatu wassalam: shfrytëzoj 5 gjëra para 5 të tjerave.
E para çka tha? Shababuka qabla haramik. Shfrytëzoje rinien tënde para pleqërisë. Shpesh herë veprat e mira që duhet t'i bën njeriu dhe disa punë rini i afatëzon ata. Pastaj vjen pleqëria dhe nuk ka mundësi dhe nuk ka energji dhe nuk ka fuqi t'i bën ato vepra të cilët ka mund t'i bën kur ka qenë i ri. Dhe koha atë shpejt kalon dhe jemi të vetëdijshëm që koha atë shpejt po hec. Vitet atë shpejt po kalojnë, sa që ne ndonjëherë ndoshta jemi të pakujdesshëm ndaj kësajna. Për atë pejgamberi alayhis salatu wassalam na tregon, tha, shfrytëzoni 5 gjëra para 5 të tjerave, e para është ta shfrytëzoni rinin tuaj para se t'ju vjen pleqëria. Pastaj tha, as-sihhatuka qabla maradik. Shëndetin tënd para se të smurësh. Shumë do njerëzi që kanë mundësi që të bëjnë vepra të mira, kanë mundësi që të agjërojnë, kanë mundësi të bëjnë do vepra kur është i shëndetshëm, mirë po ai afatëzon, pastaj e kap sëmurja dhe pastaj bjen pishman, pendohet sepse nuk ka mund t'i bën dhe pse si ka bërë ato vepra kur kishte mundësi t'i bën dhe tash në sëmundjen e tij nuk ka mundësi t'i arrit këto. Wal ginau qabla fakrik. Dhe shfrytëzoje pasurinë tënde, tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, para se të varfërohesh, sepse kur njeriu ka pasuri në dorë dhe ka mundësi të jep sadaka, dhe ka mundësi të jep zeqat, dhe ka mundësi të ndihmon një jetimit apo një skamnorit apo një nevojtarit, mirë po vjen koha pastaj ka dëshirë që të ndihmon, mirë po nuk ja mundson ekonomia e tij. Pastaj tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, wa tharaguka qabla shuklik. Dhe kohën e lirë para se të jesh i zanun. Ne sot kemi kohë të lirë, ndoshta të pim kafe me orë të tëra. Sot ndoshta vendos që me shku me ngran një drek apo një dark, i ndan 2 orë për me shku deri në Kosovë, ndoshta ose një vend tjetër, dhe për të ullë dhe për të ngran dhe të kthehesh, kur ta shoh gjisa e ditës i ka kalu, çka ka bu, ai ka hëngër vetëm një dark. Ose ullet para ekranave televizive dhe të shikon një ndeshje, e shese me pauzat edhe me kujt diçka, i kanë kaluar 2-3 orë dhe ka ardhur në mbrëmje dhe i ka kalu koha. Dhe nuk e ka shfrytzuar kohë ndoshta në dhikr, nuk e ka shfrytzuar kohë me lexim të Kuranit, nuk e ka shfrytzuar atë në vepra të mira, qofshin ata të dobishme për këtë botë, në këtë dynjë, ose vepra të mira të cilat do t'i gjenden ditën e ahiretit. La yanfa'u malun wala banun, që nuk do të ketë atëherë, nuk do t'i bën dobi as malli, as evladi, as një gjë. Dhe kjo bota është aq e shpejt dhe aq të mashtron ndonjëherë, saqë njeriu bëhet neglizhent ndaj veprave të mira, bëhet neglizhent ndaj ymrit që i kalon, bëhet neglizhent ndaj kohës që i kalon, dhe pastaj nuk e shfrytëzon ata dhe vetëm se kur ti hik pastaj bëhet vonë dhe nuk do të kthehet ajo më prap. Për ata Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu thani fjalë. Tha, ma ne dim të jomen garibet i shems, u alem jezit fi ameli. Tha, nuk janë dëshpruar një dit prej ditve, ku ka perendu djeli, dhe nuk kam mund të bëj dhe të shtoj të vepra të mira dit. U akaru be e gjeli, dhe se për çdo dit që kalon, mu me afrohet e gjeli tek Allahu Azza wa Jall dhe afrimi tek Allahu. Për ata, tha pejgamberi sa me pesta, tha, wal hayatuka qabla mautik, shfrytëzoj jetën tënde para se të vden vdekja. Shfrytëzoj jetën tënde se do të vjen një kohë, do të thënë ditën e Kiametit, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Do thënë, o Zoti jon, na kthen dunjot bëjna disa vepra të mira që ne i kemi lënë dhe nuk kemi bërë ato vepra, nuk i kemi kryer ato vepra. Mirë po ajo do të jetë shumë vonë. Për ata, siç ka thënë Omeri radhiyallahu anhu, vepro në këtë botë, sepse veprat e tuja në këtë botë duke vepru, nuk ka hesab, nuk ka llogari. Mirë po në ditën e Kiametit do të ketë llogari dhe nuk do të ketë vepra, nuk do të mundsohet me bë vepra. Bën vepra sa je në këtë dunjë, sa Allah të ka dhënë shëndet, të ka dhënë ymër, të ka mundsu që ti të jesh i shëndetshëm dhe të kesh kohë të lirë të bësh adhurime dhe ibadete, mos e neglizho këta. Ban vepra të mira,
sepse një ditë do t'i bimi çdo njeri pishman që i kemi kalu kohën tonë në dëfrime në gjëra të cilë nuk ka dobi. E sidomos vëllezër të nderuar, vjedhsi më i madh i kohës i shekullit 21, në kohën që ne kalojmë me kohën e shkurt, me shpejtësinë e kohës dinamike, është edhe një që na han atë shumë kohën, është telefoni dhe rrjetet sociale. A e keni pa kur him telefon? Hin të ky rrjet, hin të tjetri rrjet, hin të tjetri rrjet, derisa ndoshta nëse kishmi bën një program aty, se sa herë që him dhe sa ndem, ndoshta kishte dalën gjysa e jetës tonë duke ne në telefon. Po mos tam edhe më shumë. Si të zgjohemi nga xhumi, nëse pari herë e kapmi telefonin. Edhe kur hynë e ka net 1 orë, 2 orë, 3 orë, kur ta pyeti çka bone, shumica e njerëzve vetëm se i hecin rrjetet sociale, kalojnë prej në rrjet në rrjetin tjetër. Mirë, po kur ta shoh çka ki përfitu asnjë sent. Vetëm se e ka humbur kohën. E Allahu Azza wa Jall aq e ka çmu këtë kohë, sa që është betu në kohë, dhe thënë dietarët nuk ka njeriu thesar më të çmuar, gjë më të çmuar në jetën e tij se sa koha. Sepse nuk ka diçka, pasuria kthehet, çdo sent kthehet, çdo sent mundesh ta kthesh, mirë po kohën asnjëherë s'mund ta kthesh. A mundet plaku të bëhet i ri? A mundet i riu të kthehet të bëhet fëmijë? A mundet njeriu ta kthen 20 vjet dhe 30 vjet kohën? A mund ta ndalet diellin? A mund ta kthen diellin? A mund ta kthen kohën, të kthehet dhe të bën vepra? Jo. Dije se ti çka vrapon mas gjërave të kota, apo mas rrjeteve sociale, apo mas soj bote, apo mas pasurisë grumbullimit soj bote, dhe nuk e ke shfrytzuar të ka kaluar koha, është duke të hik koha, je duke e kaluar kohën dhe është të afru e gjeliot, dhe çka ke bërë ti për Allahun Azza wa Jall. Allah subhanahu wa taala çka thot? Wal asr, thot pasha kohën. Innal insana lafi khusr. Me të vërtet njeriu është në humbje. Domethënë krejt njerëzit që i ka kriju Allahu Azza wa Jall, që nuk e shfrytëzojnë kohën me besim dhe me vepra të mira, me këta dy gjëra, këto janë njerëzit të humbur në këtë dunjë. Çka thot? Wal asr, pasha kohën. Bën beja Allahu Azza wa Jall betohet në kohën që është shumë me vlerë. Thot innal insana lafi khusr, vërtet njeriu është në humbje të madhe. Përpos kush i ka veçuar, tha, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ata që kanë besuar, kanë iman, kanë besim, kanë bindje në Allahun Azza wa Jall, tha Allahu subhanahu wa taala wa amila salihat, dhe kanë bë vepra të mira. I kanë këshilluar njerëzit në të mirë dhe kanë bë durim. Mirë, po ajo çka është kryesorja është njeriu që të ketë iman, bindje dhe të bën vepra të mira, e ai që ka iman në këtë kohë edhe bën vepra të mira, ky është ai lumturi, ky është ai fituesi, ky është ai që do të del para Allahut Azza wa Jall me fletushkën e tij të mbushura me vepra të mira, të mbushura me lexim të Kuranit, të mbushura me dhikr, të mbushura me adhurime, dhe do ta gëzohet me fletushkën e tij ditën e gjykimit. Gjibrili a.s., i cili ishte meleku më i zgjedhur, meleku gjigant, meleku i cili i shpallet, i zbrit të shpallet e pejgamberëve, erdhi tek pejgamberi a.s., njeriu më i zgjedhur sipërfaqen e tokës, pejgamberi më i zgjedhur, ju drejtu, tha, ja Muhammed, o Muhammed, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, jeto sa të duash, dije se një ditë do të vdesish. Wa'mal ma shi'ta fa innaka mujzi'un bih. Vepra, sepse për çdo vepër që do ta veprojsh, do të shpërblehesh për atë vepër. Kjo ishte këshilla. Për ata pejgamberi alayhis salatu wassalam tha, temutuna kama taishun. Do të vdisni ashtu siç keni jetuar. Do të ringjalleni ashtu siç keni vdekur. Ai që ka bë vepra të mira, ka pas iman, ka bë vepra të mira, janë nënshtruar adhurimit të Allahut, do të shpërblet me xhenetin e tij. Dhe ai i cili i ka lënë veprat e mira, nuk ka besuar, nuk ka bërë vepra të mira, ai do të jetë në zjarr të xhehenemit.
E për atë tha Allahu Azza wa Jall, a janë të barabart ai I cili do të futet në zjarrin të xhehenemit dhe ai I cili yati aminan yawm al-qiyamah, ai I cili do të vjen I sigurt ditën e Kiametit. Kush do të vjen I sigurt ditën e Kiametit? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ai do të jetë I lumtur, I cili do të vjen me iman, me besim, me zemër të pastër, me vepra të mira në ditën e Kiametit. Ki do të jetë I lumtur në ditën e Kiametit. Elusim Allahun Azza wa Jall, që Allahu subhanahu wa taala na vedison na jep bereqet në jetën tonë, na jep bereqet në punët tona, na jep bereqet në familjarët tonë, të bëjmë vepra të mira, të jemi të përgatitur para Allahut Azza wa Jall, që Allahu subhanahu wa taala na shpërblen, na ngrit në këtë dunjë dhe të na shpërblen në ahiret në xhenetin e Allahut me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me pejgamber të Allahut dhe me njerëzit e mirë dhe shoqëria më e mirë.